Banorët ju krijnë të vendit, po përballen me vështirësi të mëdha në sigurimin e druve të zjarrit. Në kushte të tilla, prefekti i qarkut Nertil Jole ka pasur një takim me kryetaret e 6 bashkive, si dhe zyrtarë të tjerë të qarkut, përfshiktu dhe ata që merren me tregtimin e lëndës druse, me qëllim gjetjen e një zgjidhje në pragun e stinës së dimrit. Për kryetarin e bashkisë Korç, Zotin Raq Filo, situata është e rënd, pasi bashkia me pyjet në pronësitë të saj siguron vetëm 10-15% të nevojave të qytetarve me druzjari, ndërkohë që pas rritjes së çmimit të naftës dhe gazit, janë shtuar kërkesat për druzjari, pasi qytetarët kanë hequr dorë nga burimet alternative për ngroje. Sot u organizua një takim me pjesëmarrjen e kryetarëve të bashkive të qarkut të Korçës, përfaqësues nga ministria, nga drejtoria e policisë, nga prefektura për të diskutuar një çështje sensitive që është furnizimi i banorëve të qarkut ton me druzjari, të cilat vazhdojnë të jenë lënda kryesore e ngrohjes që përdoret masivisht nga popullata edhe e qytetit edhe e fshatrave. Këtë vit situatën e kemi disi më të komplikuar se sa në vitet e tjera, për shkak se edhe sasia është më e kufizuar, por edhe për shkak se çmimi ka ardhur në rritje krahasuar me vitin e kaluar apo dhe me vitet e tjera. Edhe për prefektin Jole situata është e rëndë, ndaj dhe për këtë kërkon ndryshime ligjore për të krijuar lehtësira bashkive me rezerva drusore të tregtojnë në ato bashkive popullsi më të mëdha dhe me sipërfaqe të reduktuara. E njëjta gjë sipas prefektit vlen edhe për grosistët e lëndës drusore. Për këtë kërkohet ndërhyrje ministrisë së linjës për të rregulluar këto marrëdhënie. Pamundësinë për të furnizuar me gjithë sasinë e nevojshme qytetarët dhe entitetet publike pavarësisht se kanë të zgjidhur këtë problematikë, e organizova këtë takim sot. Edhe e provokova pozitivisht diskutimin mes aktorëve, sepse mendoj që ka vlerë të mobilizohen edhe njëherë detyrimet institucionale që kanë secili prej tyre për të siguruar edhe një sasi shtesë brenda mundësive dhe rrethanave aktuale për vitin aktual. Ndoshta edhe për të garantuar një fond të emergjencës për ato grupe komuniteti që kanë nevojë më vulnerabël për të furnizuar me druzjari, një përfaqësues nga Ministria e Mendisit, drejtori për sektorin pyjor, edhe një përfaqësues nga Agjencia Kombëtare e Pyjeve, të cilët vlerësuan mundësinë, do ta diskutojnë edhe me ministrin, për të parë ndonjë zgjidhje më afatshkurtër, ta një amendim ligjor që mund të jepte më frymëmarrje ezaurimit të kësaj nevoje për kushtet aktuale. Për këtë vit bashkia e Korçës ka dhënë leje shfrytëzimi për 6000 metër ster druzjari, 2400 metër ster për shkolla Çerdhet dhe 3600 metër ster për popullatën.